بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله لك الحمد يا الله خير مما نقول ولك الحمد مثل ما نقول ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام والصلاة والسلام على قدوة السالكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تفلندرويم الله وين وفلندرويم وچان چه مريتون مدريا يوته تفلندرويم dhe vetëm prej teje e falë dhe ndihmë kërkojmë. Shumë salat e selam e zotrijë tonë, Muhammed e sratu sënam, familës ti, shokëve të gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e besimin të drejt islam. Të ndëruar besimtarve. Muslimani gjithmonë ka obligime një jetë që ato e përcjellin. Muslimani duhet të pënoj të mbaj familën e vetë, duhet të shkollohet, duhet të edukohet, duhet të merë ndo një zanat, duhet të adini fejën e vetë, pse jo duhet këtë edhe lidhen e pandërprerë me Allahun fuqiplot. Nëse dikush asë nuk pënon, asë nuk shkollohet, asë nuk edukohet, asë zanat nuk merë, ju e dini si të na a i numrohet si parazit, apo i pavyshëm. Mirë jemi dhe në regullë këtu për një person i cili nuk pënon, po që kam i thoni njeri i cili nuk ka lidhe me Allahun fuqiplot. Atë a i themi kështu diçka të atil, apo ato e arsyetojmë në mënyrat të ndryshme. Në vërtet, më i humbër ky është i dyti, i cili ka humbë lidhen me Allahun fuqiplot, edhe nuk i bjen mend, Allahun fuqiplot me përmend dhe me ju nënshtru ati. Allahun fuqiplot në Kur'an, Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyana fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Por Allahu juve u a bërë të dashur besimin dhe u zbukuroi zemrat tuaja me to. Ndërsa mosbesimin, shfrenimin, kundërshtimin u a bërë që ti urreni, këta e kanë gjetë vërtet rrugën e drejtë. Të rinjve të sotëm, të mëdhaj të vogël, me ndërprerje lidhjen e internetit, shumica prej tyre nuk dinë çka më bëj, si më kalu ditën. Nuk dinë si më kalu kohën, çka më bëj. Ata janë në një lidhje e cila në po i shohim, është më shumë ka i dëmton se sa që është ka i ndihmon. Sot, shoqëria jonë islame, këtu edhe gjeti unë në botë, mbyllet kur ka futboll, kur ka spektakle televizive, kur ka marrëfesit lëqe televizive, qovë Big Brother apo diçka qëtër që i kanë emruen, ato janë për të prish rënjën e familjes dhe shoqërisë në përgjësi, në veçanti, ato që jemi në islamë. E kush lidhet për to, është lidh për lidhjen më të keqe të mundur. O ma yudli lillahi fama lahu min had, o ma yuhdili fama lahu min mudil, elis Allahu bi azizin dhe intiqam. Në surën Zumer Allahu thot, po atë që e ka humbur Allahu, për të nuk ka uzues. Atë që Allahu e ka uzu, atë nuk ka kush mund ta humb. A nuk është Allahu gjithfuqishëm që ndërmerr ndëshkime? Të nderuar besimtar, mediat sot, jo që nuk po flasin për besimin e Zot, por ata asë nuk përflasin asë gjithë diçka që ka vlerë të populli. Edhe nëse ka ndë një program edukativ, e japin herat në mëngjes, ose vonë në mramje, ku njerëzit nuk kanë kohë me përcjel, ndërsa në kohën ku njerëzit janë të lirë me përcjel, ose qesin programet degeneruse, ose në lodhin me programe politike analisa, gjithë pa shkollu. Ata ka vendosër me botë vetën, po ne atë duhet i shkojmë mrapa atyna, po duhet të kemi tonën. Sigurisht që lidhjet e tyre janë lidhjet dynjallokut, degenerimit dhe devijimit. Lidhjet e tona duhet të jenë lidhje me Allahun fuqiplot, sepse lidhja vetëm e cila do të na ndihmon, do të na gjendet është lidhja me Allahun fuqiplot, ndërsa këto lidhje të tjera, të cilat i kanë shpikën jo besimtarët, janë lidhje që vërtet njeriu humb të, jo vetëm disa orë brenda ditës, po e humb të jetën e vet duke u marrë me të, çka po ndodh nesër, çka po ndodh mas nesër, çka po ndodh dje. E njerëzit në lidhën a për kafe e bisedojnë se qka i shkonë ma mirë me ndodhë mërenda që ti programi marifet lëqeve që ata vetë po i bojnë. Allahu fuqiplot thënë Kuran, më namil e salin min dhekër e utha vë mu'minun falinu e hje hajatën tajib e lënë e zianum e gjraum eshten bi eshten i me kanu ja melun. Kush bën vepër të mirë qoftë ma shkulla për femër duke qenë besimtar, ne do t'i apim ati një jetë mirë dhe do të bëjmë shpëllim të mirë për veprat që ai ka bë në botën tjetër. Shumë njerëz mendojnë të kenë lidhje të qëndrueshme me dikën, kurse për lidhjen me Allahun shumë pak fare ose mendojnë. Disa dojnë lidhje të mbretit,
disa lidhje me alkohol, disa me pasuri. Kurse lidhje me Allahun për të pak karënci. Nuk besoj që pritet me lind dielli i përparimit në botën islame, derisa për një lloj futbolli, në lloj futbolli mlidhen 70.000 të shikues, e sa të tjerë miliona shqojnë për televizionin, e xhamiet i kanë të zdrasta. E sa shkojnë për koncerte, na për disko, na për kamaz, ku mlidhen me mijëra, me qindra mijë njerëz, ndërsa prapë përsëris në xhamit janë boshe. Lidhja me Allahun fuqiplot është që atë ta adhurojmë, ta falenderojmë, ta madhërojmë, sikur që e madhron Allahun fuqiplot çka ka në qiell dhe në tokë, e që ne ndeshta në nuk e dim. Allahu thot në Kur'an: "Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura." Atë Allahu e madhërojnë 7 qiejt, toka dhe çka gjendet në të. Dhe nuk ka asgjë që nuk ka madhëruar Allahun, duke lavdëruar, por ju njerëz nuk e kuptoni madhërimin që i bëjnë ata Zotit. Ai më vërtet është i butë dhe është falës. Lidhja me Allahun është ajo që na qetëson në dynjë, na mbron, na ruan, na bën më të mirë, na jep lumturi të brendshme dhe kryesuara në botën tjetër do të shpëton robi. Muhammed alayhisalatu wasalam shokëve vetë ua tregoi rastin e Xhurejxhit, i cili ka qenë prej Beni Israileve. Muhammed alayhisalam i tha shokëve vetë kështu: ka qenë një person i devotshëm para jush me emrin Xhurejxhi, i cili ka qenë rob i devotshëm, e ka pas një kasolle prej baltes dhe tërë kohën e ka kalu në adhurim të Zotit fuqiplot. Por duke qenë një herë në namaz, nana e vet e thirr Xhurejxhin, ky vetëm vetë mendon: o Zot, nëna ime apo namazi jem? Si më përgjigj nonës, po duhet të prish namazin. Nuk i përgjigjet nonës. Vazhdon namazin. Një herë, dy herë, tre herë, derisa një herë nëna vet bëri dua, mos vdekshan, pa ta shëndrru Zoti në fytyrën e një lavireje. Domthon djali i vet. Me një fjalë e ka mallkuar kanë. Në anën tjetër, Beni Israilve kjo u pengonte, ishin xheloz. Ata bënin lloj-lloj marifetllëçe të këqija. E ky ishte njëri devotshëm, kishin qef edhe këto me sprovu se gjithmonë u arsyetonin se ky edhe ky sa i mirë. Kë ndodhe me xhamatin normal që vin xhami. Të tjerat që doin me arsyetu punë të këqija të veta thonë: "Leje se filani më falë." Po edhe ky çashtu është. Vëse bëshkon më falë, më mlu ato zezet e veta. Edhe Beni Israilit kishin vendosur me sprovu këta. E gjen një lavire, e paguim me parë, e thonë: "Ti më shku me mashtru Xhurejxhin." Edhe ajo shkon lavirja te kasolja e Xhurejxhit e ndërtuar me balt, provon pa jas që gajlohet, e vazhdon namazin e vet, edhe del, vazhdon punët e veta. Aty par një çoban vjen me disa dele, edhe hin në kasollën e këtij Xhurejxhit e gjen të hapur, edhe mrenda aty e lavirja. Lavirja thotë do ta shfrytëzoj rastin, para t'i arsyetoj, edhe kënena e qes fjalën që kam bën zina o moralitet me Xhurejxhin. Mirë, vjen dita, lavirja po lind. Edhe po i thot Beni Israilve që ky fëmijë është i Xhurejxhit. Xhurejxhi kush është pëdën? Mblidhen Beni Israilit me udhëhecin e tyre, shkojnë edhe ja rënojnë kasollën edhe e rrafin ke Xhurejxhin. Ai s'pa di kurrë. Po çka ka ndodhur? Po qysh ti gjithmonë jeshit i mirë e i devotshëm, ndërsa ki bën zinë me atë lavirën i ke dhon parë, edhe ajo ka mësh ta zan me fëmijën tonë. Çfarë fëmijë? Thotë që ajo ka lind fëmijë. Sa bën mali fëmijën? Ky është një fëmijë që Muhamedi sa më tha ka fol prej 4 fëmijëve që kanë folën në botë, në jetë gjithmonë, është njëri prej atyre edhe ky, i Xhurejxhit. Edhe e fali 2 rekate namaz, u ofru te fëmiu, e prekën në bark, dhe tha: "I kujt jete fëmiu, na di ç's fol." Po Allahu fuqiplot i dha gojë me fol, sikur që jep çdo gjë që don Allahu fuqiplot. Tha: "Un jam djali i atij çobanit, i deleve." Ata kuptuan se çka kanë bërë, ata udhëheci Beni Israilve me popullin, vendosen mja ndërtu. Do të atë kasollën, thamë po të bëjmë të arit, se ku ke i vërtet, tha jo. Po të bëjmë të argjendit, tha jo. Qëfar të bëjmë? Tha ndërtone ashtu si ka qenë ndërtone të baltës. Ndëruar besimtarë, pikërish kur të gjithë e gjelozuan, Xhurejxhin, armiqësuan dhe urrejtën, doli lidhja me Allahun dhe embrojti robin e ndershëm. Si ku që lidhja me Allahun do të nëmbron edhe neve, qoftë ajo lidhja përmes namazit, zeqatit, agjerimit, sadakës, bamirësis e shumë qka tjetër që janë rrugë të mira në islam. Gjitha ato që e mbajnë lidhën e fuqishëm me Zotin, do të nëndihmojnë
qovë gjatë vështërsive, gjatë smundjeve, në rastin e vdekjes, në natën e varrit dhe në ditën e gjykimit. Çdo gjë që kemi ruajtur do të na gjendet. I dashmi Allahut Muhammed (s.a.w.) ka thënë: kur vendos robi që të bëjë një vepër të mirë dhe e bën, Zoti ia shkruan 50 deri në 700 herë. Por kur e vendos një të mirë me bë dhe nuk e bën, Zoti ia shkruan 1 mirë. Ndërsa kur robi vendos të bëjë një të keqe dhe i bie istighfar, Zoti ia shkruan 1 sevap. Ndërsa robi e ka vendosur të bëjë një të keqe dhe e bën një të keqe, Zoti ia shkruan vetëm 1 të keqe. Për fund, besimi i Islam na jep fuqi, nder, na mbron nga armiqt, na strahon gjatë fatkeqësive. E kur japim shpirtin edhe na lartëson patjetër. Të gjitha lidhjet e kësaj bote humbin e mbetet vetëm lidhja e vërtet që kemi pasur, lidhja me Allahun fuqiplot. Lutim atij sepse ai përgjigjet lutjeve tuaja.